Dërsa tani do transmetojmë intervistën që ka dhënë për Doriana Bezat, një prej kontrollorëve, I cili ka qenë një shoqëruar në ambientet e policisë së Tiranës, më njëherë pasi është liruar, pasi ka lënë ambientet e policisë, do të ndjekim se çfarë ka thënë. Sa orë shëndruat I shoqëruar në drejtorinë e Tiranës? Që nga ora 11 deri darkë. Çfarë ju komunikuan? Është Bëm një krytje, do të somi deklarat dhe primeve tona se deklaruan pa fajtët pa aftësin. Këto mua më bëm krytje tjeshtë dhe tjeshtë nuk kam ajtë telefonin, nuk e di pse. Nuk e di a kanë drejt të apin telefonin dhe të mbajnë, po. Aty je I pa më bëjtë. Faleminderit. Së shëmë tanë të ty. Në firmosët, diçka? Do firmosë deklaratë, se do mos deklaratë, do ose edhe një procedurë bal për telefon. Telefoni është aktualisht I sekuestruar. Është të tonë shumë, pjesë, do më dhëndë të kalujem në prokurorie. Mirë, kjo ka qenë intervista me një prej kontrollorëve me njëherë pasi kalon ambientet e policisë dhënë për Doriana Bezat. Me kolegen Doriana Bezat do të lidhem tani përsëri për të marrë informacionet më të fundit që vijnë. Doriana, përshëndetje, sa persona vijojnë të jenë të shoqëruar në polici, sa kontrollorë? Përshëndetje, në fita unë vjojnë që jemë në policinë e Tiranës dhe nga informacionet që ka marë burimi zyrtare nga drejtoria e Tiranës në thonë se në total janë shoqëruar 26 kontrollorë dhe në vijimin e intervistimit të tyre, disa për tyre ka lënë ambjentet e drejtorisë, dhe aktualisë janë duke unë intervistuar 16 për tyre. Nga informacionet që ka marë në pjesën dërmuese të tyre, policia I ka referuar materialet në prokurorinë e Tiranës për shpërdorim dhe tyre ku pritet që ata të procedohen në gjendje të lirë. Por do të jetë prokuroria ajo që do të vlerësojë masën e ndalimit të tyre të kërarrest apo hetim në gjendje të lirë. Diçka tjetër që dua të shtoja në lidhje me këto shoqërime është se përveç intervistimit që ju është bërë kontrollorëve ku janë pyetur me intensi për burimet e stresit, nëse I kanë pyetur dikush që të firmosin deklaratën e paaftësisë së përkohshme, nëse kanë probleme të tjera personale apo në kolektiv apo nëse janë nxitur për të bërë këtë veprim, atyre disa prej tyre jo të 26, po disa prej personave kontrollorëve, pra që janë shoqëruar, ju janë mbajtur dhe aparatet celular për të cilat të shfërmosur dhe një proces verbal për sekuestrimin e tyre dhe për këshyrje nga ana e policisë. Faleminderit Doriana për informacionin. Faleminderit juve. Tani zhvendosem